vitet 1992-1997, ishte gazeta e parë e pavarur në vend. Në kulmin e shkëlqimit të saj, arriti gati 100.000 kopje të shitura në të gjithë vendin. Po regjimi Berishës e luftoi në mënyrën më të egër. Me dhjetra gazetarë analistë, dolën nga zyrat e gazetës Koha Jonë. Në opozitë me çdo pushtet, kjo gazetë ka patur impaktin më të madh publik në 30 vitet e demokracisë. Ky dokumentar është mbi historikun e gazetës Koha Jonë. Vite më parë, historinë e Shqipërisë do ta shënjonte edhe krijimi i një gazete të lirë dhe të pavarur. Bëhet fjalë për gazetën Koha Jonë, e cila do të luante rolin e një opozite të mirëfillt dhe të vërtet politike, por jo partijake. Në atë kohë, represioni qeveritar i Partisë Demokratike mes viteve 92-97 do të ulte kokën e opozitës së atërshme dhe mediave të tjera të pakta që operonin në vend. Por jo te Koha Jonë, e cila lindi si një produkt i asaj dhune politike dhe se ishte përbetuar ta luftonte pushtetin dhëm për dhëm si gazeta më e madhe në vend aso kohe. Prandaj historia e Shqipërisë e pothuajse një dekade nuk mund të kuptohet pa gazetën Koha Jonë. Konteksti politik atë kohë ishte i tillë, po vinte fundi vitit 90. Dhe radio, nuk i japi këto kërkesat tona, nesër ne nuk e fillojmë punë. U shfaq lëvizja studentore e dhjetorit dhe u krijua Partia Demokratike. Partia e punës vijoi të qeverisë vendin edhe për një vit tjetër, sepse Partia Demokratike i humbi zgjedhjet e më pas, kjo e fundit erdhi në pushtet në 92-shin. Njerëzit të dalë nga zinxhirët 50 vjeçar, të ndryshkur të komunizmit, ishin të etur për të mësuar, lexuar, përthithur gjithçka gjenin. Komiteti i partisë në çdo rreth do të vendoste të ndalonte gazetat lokale, të cilat financoheshin deri në atë kohë nga Partia e Punës. Edhe gazetën Koha Jonë, e cila ishte aso kohë gazeta lokale e Lezhës. Në atë periudhë, del në skenë një rjoshi sapo diplomuar në degën e fizikës në Universitetin e Shkencave të Natyrës në Tiranë, i cili për hir të pasionit të të shkruarit, vitet e fundit të studimeve, bashkëpunonte me shtypin asaj kohe, e mandej, pas diplomimit, e caktojnë të punojnë për rreth 2 vjet në gazetën e rrethit Lezhës, Koha Jonë, që ishte hapur në vitin 1988. Ky do të ishte Nikol Lesi, që vinte nga fshati Spiten i Lezhës. Me disa shok kolegë gazetarë të zonës së Lezhës, thamë ta ringrejmë gazetën ta bëjmë pavarur. Fjala pavarur është një fjalë e madhe atëherë se në 91-shin s'kishte shkollë gazeterie, nuk kishte një kulturë perëndimore që ç'është gazeteria independente. Në atë kohë në treg, kishin dalë gazetat Rilindja Demokratike, si gazetë opozitare pranë Partisë Demokratike, Gazeta Republika, Gazeta PSD, Zëri i Popullit. Por të gjitha ishin gazeta partijake, që transmetonin zërin e partisë, pranë të cilës ishin themeluar. Në 91-shin Gazeta Koha Jonë ishte një vajzë fshatare. Gazeta Koha Jonë kishte 2 rrugë, ose të mbyllej, ose të vazhdonte me një frymë tjetër, sepse konteksti politik, shoqëror e ekonomik në vend kishte ndryshuar. U mblodhëm dhe sam ta rinxjerrin gazetë një herë në javë, e nxorëm, pa ta marrë një herë për herë të parë një gazetar sportiv, një zë shtjefti, si bashkëpronar, dhe qytëm gazetë rrethit Lezhës, thanë që meqenëse se Zëri i Popullit dhe RD-ja janë 2 gazeta partijake të skajshme, të kundërta, njëra me tjetrën, atëherë në një gazetë të botojmë mendimet e 2 palëve dhe u bë atraktive, u bë e lexueshme, kërkuar në Lezhë që në një gazetë lokale me 500 kopje, një herë në javë. Nuk kishin leje për të botuar gazetën. Nuk ekzistonte asnjë ligj për shtypin privat në një vend të sapo dal nga sistemi komunist. Bam thirrë gjithëve kush do vi me ne. Ishim pavarësisht 25 veta. Po gjithë do vi me ju, po na duhen lekët për të bërë. Erdhi puna të lekët, as nis kishte lek. Edhe u hodhi kolla dhe tha, do ta mbajmë unë ti Zef.
Faktikisht isha bo bashkëpunëtor ju përpara dhe shkoni mirë me Nikollën dhe ishte edhe çështje shpirtërore faktikisht. I them unë po si ta mbajmë unë e ti, ku I kemi lektorën e ti? Po do shkojmë në për fare fiks, detajet, të gjithë do lypim, do bëjmë nga 17.000 lekë dhe ta mbajmë gazetë. Ashtu bam, faktikisht mund më ndihmoi çik gjyshja, se kishte rujt sa lekë gjysh. Nikolla se ku I gjeti, edhe hyrëm në Pesaurrela dhe nisëm për Tiranë në shtyp shkroj. E vështirë shumë që t'i ndryshoj imazhi I gazetës, nga një gazetë shtetërore lokale që kumtonte arritjet e partisë shtet, në një gazetë që thoshte të vërtetën, ashtu siç e shihnin gazetarët e saj. Fillum që në faqet e para futëm ca leksione të italishte se s'kishte asnjë fletore në gjuhën italiane, asnjë libër se ekzistonte kon në për libraritë tona. Dhe njerëzit ishin të ethur që të mësonin, sepse po shihnin se po vinte stuhia, edhe donin që të dinin fjalët e huaja, e gjuhës huaja. Kështu që fillu me njëherë me leksionet e gjuhës italiane dhe ajo që më ka befasu më shumë, ne kemi plazhin Shëngjin, por s'kishim pa një femër me kostum banje në për revistën e për Gazeta. Dhe kur futëm faqet parë, femër shqiptare me kostum banje, ishte një bum I paparë. Madje, Koha Jonë solli për herë të parë konceptin e reklamës në faqet e saj dhe Nikol Lesi ndau aksionet e gazetës. Po ashtu, ai krijoi edhe agjensinë e parë të transportit të shtypit. Ne fillum kështu ortak unë e Nikolla, 50 me fjalë. Pastaj shkruam në një letër fletore shkruam marrëveshje, statuti I gazetës. Nuk e regjistruam kurrë në gjykat, por e shkruam mes nesh. Më pas Shtjefni largohet nga Gazeta për t'u futur rrugës së biznesit. Nikol Lesi dhuron Aleksandr Frangaj 40% të aksioneve. Kur ndan aksionet ta me Nikol Lesi me Aleksandr Frangaj, po aksionet ndërë do me 100% I kishtë Lesi. Edhe dha 40%. Unë I thashë, ore, ç'është kjo dhurat aksionesh? E kam vllatha. Piktori pash përbathi na bëri logon e gazetës. Nëse e veni re logoja gazetës, ke Koha, ka një A që du t'ishte e vogël, po pashku si që duke se gjeti ata dhe e latë madhe. Pra, Koha, dhe aja du t'ishte e vogël, dhe ka ngel që shatë herë ashtu, si që la pashku se s'kishtë se gjente dhe ata hanë, gjithë historinë 30 veçare të saj Koha Jonë ka ngel me atë anë e madhe në fund. Kasta politike fillim viteve 90 ishte formuar në komunizëm, me atë kulturë e mentalitet, me gjithë se kumtonte premisën idealiste, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, e duke thirrur liri demokraci me simbolin e 2 gishtave lartë. Gazeta Koha Jonë atë kohë ishte e para dhe e vetmja që pasqyronte në faqet e saj mendimet e të gjithë krahëve politik. Kjo sot është normë, por në ato vite ishte një gazetari që bëj pa rregulla, pa standarde dhe nuk ishte një shkollë gazetarie. Një fat ishte prap I dytë që ne herë çudit rastisin, po ne I shfrytzuam për mirë, erdhën disa emra që u ndan nga Partia Demokratike, doli grupi I famshëm atëherë I Gramos Pashkës, Gec Ruli, Arben Imami, Prit Zogoj, Meritan Ceka, Peshkopia, gjithë Gonxhe, dhe erdhën të Koha Jonë. 3D-ja nuk I botonte, ZP-ja nuk donin ata, dhe ne botonim her pas here dhe ndjekim edhe një taktik, që intervista fjala vjen e Gramos Pashkës, apo Azem Hajdarit, që I ndanin 2-3, vjen numrin tjetër, dhe lexuesit erë duke ushtuar nga 500 kopje, shkojnë në diku te 10.000 kopje, pastaj kalon 2 herë në javë, 3 herë në javë. Mandej, Koha Jonë nuk do të mjaftojë vetëm me lezhën. Sandri ishte nga ata që flente në dengjet e shtypit. Nikolla s'mante çadër kur vinte I lagur ke kante ke koka. Kur shkonim shtyp shkrojnë, shqyqyrë zotit aty ishte pak ngrohtë, që arrinim të ngrohim shpirtin pak edhe të nxjerrim numrin nesër. Kështu rrit dhe duke qenë se u rrit përmes vështirësive, atëherë ishte pamundur mos bëhej e madhe. Mos bëhej shpejt kombëtare, do të thënë duke qenë se shkruani gjithë penat, me të gjitha llojet e temave, duke qenë se u bë realisht e lirë, shtyp I lirë real. Unë ndesh me një herë me politikën, me gafat e politikës, me gabimet. Pati përplasje të tmerrshme që në fillim. Ajo e bëri gazetën që
lezhat mos e nxente më. Koha Jonë do të ngjiste rrugën drejt suksesit përmes një interviste të gjatë të Shkëlqimit, i cili në atë intervistë krahasonte pushtetin e Berishës me diktaturën e Enver Hoxhës. Ajo intervistë do të markonte dashurinë e publikut dhe domosdoshmërinë e tij për gazetën, por njëkohësisht do të përbetonte edhe pushtetin e Berishës që ta përsekutonte Koha Jonë dhe gazetarët e saj. Në gjithë intervista është me krahasimin që ne akoma nuk kemi shtuar shpejtësitë, jemi në të njëjtën karrocë siç është dhe enverizmi, dhe veç se ne kemi një gjë që ky karrocieri ynë i rrim gjithmonë në krah karrocës së Enverit me qëllim që ta rrah me këmbgjik dhe të bëhet i besueshëm. Por sado që ta rrash komunizmin e shkuar, mbetesh komunist përderisa jetë në të njëjtën rrugë, në të njëjtin shpejtësi. Po ajo u shit, u fotokopjua, ajo intervista u kërkoj dhe shtypshoja ka punuar një javë të tërë, pa nxjerrë më numër gazete tjetër, vetëm duke shtypur natë ditë. Pas kësaj interviste, si Shkëlqimi ashtu edhe Gazeta Koha Jonë, së bashku me gazetarët e saj të rinj pa bërë ende të 30-tat, u vënë nën shinjestrën e pushtetit Berishës. Ky ishte fati i Koha Jonë, që formsoi aksh karakteresh njerëzor që bënin gazetari të angazhuar, intuitive, instiktive dhe me qëllimin e vetëm idealist për ta bërë realisht Shqipërinë si gjithë Europa, pasi ky slogan në gojën e një partie demokratike i kishte zhgënjyer. Ne ishim një grup gazetarësh të rinj që shkruanin te Rinia Demokratike, RD-ja e famshme e viteve 91-92, e cila u vyshk shpejt edhe u ndryshk, u bëi gazetë shumë partijake. Unë bashkë me disa miq kuptuam që aty s'kishim më vend për ne. Sepse filloi lloj censure që në fillim, që në vitin 91-92. Edhe kërkuam një instrument tjetër për të shprehur dhe për të shkruar. Edhe rastësisht gjetëm Koha Jonë. Koha Jonë ishte një produkt importi, kishte ardhur nga Lezhë, me një aventurier dobishëm si Nikol Leci që drejtonte në atë kohë, ishte i panjohur. Aty kishin dalë disa numra edhe ne na duke që më e lirë se ajo që kishte. Në fillim Koha Jonë ishte një eksperiment lirie, edhe aventure. Një eksperiment që thash vinte nga një qytet tjetër, më i vogël se Tirana, nga një provincë si Lezhë, por që shumë shpejt grumulloi rreth vetes shumë njerëz që donin të eksperimentonin me veten. Dhe që kishin disa ambicie për të shkruar, ambicie lirie, ambicie pasioni gazetarie. Dhe ishin një grup kryesisht kritizerësh. Pra njerëz që donin të shkruanin negativisht për qeverinë e kohës. Kështu filloi, si një top bori i vogël Koha Jonë, pastaj u kthye në një ortek të madh deri në vitin 97. Edhe pse ata gazetarë hoqën mbi kurizë dhunë fizike e psikologjike, për ndjekje, kërcënime e arrestime nuk u ndalën. Uleshim shkruanim, mbaronim, nuk largoheshim pasi mbaronim, rinim aty në për lokale të afër, në redaksi, prisnin të mbaronin gjithë dhe shkonim të gjithë siç ishim pastaj në një lokal dhe diskutonin pastaj për gazetën, për përmbajtjen dhe për ngjarjet e ditës. Deri vonë rrethoheshim nga njerëz të shikut, nga militantë që na provokonin e tjerë, dhe megjithëse rrethoheshim nga ata kudo që shkonin, në lokalet e natës, prapë nuk kishim frikë. Në faqet e saj, do të lexoheshin tituj si Berisha duart me gjak, Lam të mirë viti mbrapsht, me presh në shesh e të tjerë. Mes gazetës dhe pushtetit të Berishës, do të vazhdonte një luftë e ashpër dhe hapur. Në faqet e saj, do të identifikoheshin emra si Aleksandër Frangaj, Ben Blushi, Armand Shkullaku, Ilir Babaramo, Mimoza Dervishi, Henry Çili, Andi Bushati, Martin Leka, Alfred Peza, Lorenz Vangeli, Anila Basha, Rudina Xhunga, Aleksandër Qipa, Sokol Balla, Arjan Çani e të tjerë. Emra të cilët janë përfaqësues të medias në vend. Pas 94-s, kur Partia Demokratike ishte humbur një palë zgjedhje dhe humbi dhe referendumin, Partia Demokratike që ishte në pushtet ra në dhunë të egër shumë. Kishte vrasje, kishte tortura, kishte padrejtësi, kishte neveri në popull. Dhe në atë kohë njerëzit kërkonin diku, kërkonin një gjë ku të dhe gjetëm gazetën Koha Jonë. Nuk ishte parti, se partitë i kishte mbytur. Dhe mbeti Gazeta Koha Jonë. Gazeta Koha Jonë ka kryer një mision. As ne se kemi ditur, as Nikolli s'kemi ditur se shpërbëjmë, por kemi sfiduar vdekjen, mendo të jesh në gazetë sfidosh vdekjen. Është rënd. Besoj që ka qenë një nga mediat që kanë ndikuar më shumë kryesisht në
opozitarizmin dhe në kontestimin e mënyrës se si vepronte në atë kohë qeveria e presidentit Berisha. Po Koha Jonë përgjithësi ato 5-6 vitet e vet deri në 97 ka qenë një aventurë e jashtëzakonshme. Pra shumë njerëz i ka kthyer profesionist, shumë tjerë i ka dhënë një zanat, një profesion, shumë tjerë i ka bërë burra, shumë tjerë i ka pjekur, i ka mësuar, edhe mund të them me shumë kënaqësi që ai brez gazetarë shkollës son nga vitet 91-97 janë ata që dominojnë prapë sot shtypin e shkruar apo mediatik në Shqipëri. Koha Jonë ka qenë një manufaktur karakteri dhe jo një universitet gazetarie, në ç'kuptim, në kuptimin që ishte një gazetë që bënte gazetarit të angazhuar, ishte e vetmja llambushk kundër regjimit të Berishës dhe më tepër të mësonte të rezistoje një regjimi autoritar, ishte një gazetari e angazhuar dhe luftarake. Koha Jonë ato vite dhe drejtori i saj Nikol Lesi do të përndiqej gjyqeve për t'ia mbyllur gazetën për shkak të titujve agresiv ndaj pushtetit. Ato vite do të arrestoheshin kryeredaktori i Gazetës Aleksandër Frangaj e zëvendës kryeredaktori Martin Leka. Ishte koha kur Gazeta kishte dalë në mbrojtje të ish liderit të opozitës së asaj kohe, Fatos Nano, i cili ishte burgosur nga pushteti Berishës. Deklarimi fajtor të panderit Martin Leka për veprën penale për hapjen sekrete shtetërore në bashkëpunim, parashikuar nga 122-13 Kodit Penal dhe dënimin e tij me 1 vit e 6 muaj gjelirie. Por, paranoja dhe frika e pushtetit ndaj një medie që nuk njihte kufi përpos fjalës së lirë, bëri që një vit më vonë, pasi gazetarët ishin liruar, një komision hetimor parlamentar do të hetonte gazetën. Arsyeja ishte për hetim nga Serbia e Miloševićit. Me anë të një autorizimi, një grup do të kontrollonte gazetën për të gjetur paratë e serbëve. Një situatë krejt absurde dhe qesharake e parë në optikën e sotme, por e tmerrshme për ata që e jetonin. Dhe krijuan 2 pushtete. Një pushtet absolut i Berishës dhe një pushtet absolut i medias të shkruar, që ishte Koha Jonë. Kjo ishte një betejë e madhe. Kush do fitonte? Berisha e goditi, donte ta eliminonte. Kaluan në përgjykje. Gjyqet e mora unë përsipër. Ja u fitova në gjykat lartë. U kthye me një virulencë më të madhe. Dhe ndërkohë kishte filluar konflikti midis intelektualëve të lartë dhe Berishës. Pena e blushit solli risi. Por, Gazeta nuk ndalej. Nga njëra anë pushteti Berishës burgoste gazetar dhe eksponent të opozitës socialiste. Nga ana tjetër, Koha Jonë nuk rreshte denoncimet në faqet e saj për bëmët e pushtetit. Ishte koha kur firmat piramidale ishin mbirë si kërpudhat pas shiut dhe ishin filozofia e qeverisjes së asaj kohe për të mbajtur njerëzit pas vetes. Unë jam bashkuar stafit kohës tonë në fillim të vitit 94 dhe ishte koha kur 2 kolegët tanë, Martin Lekaj dhe Aleksandër Franga, ishin burgosur. Gazeta kishte nevojë për gazetarë të ri dhe ish drejtori asaj kohe, Nikol Lesi, na më thiri mua dhe Andi Bejten për të bërë pjesë e gazetës. Ndikimi i gazetës Koha Jonë në opinionin publik ka qenë i jashtëzakonshëm. Do t'ju sjell vetëm një shembull për këtë. Kryetari i opozitës në vitin 96 Fatos Nano ishte në burg. Ai nuk zgjodhi gazetën Zëri i Popullit për të publikuar mocionin e tij, por zgjodhi gazetën Koha Jonë. Le të mos merremi vetëm mënyrën si u qeveris në këtë 5 vjeçar, pra deri në 97-ën, por merremi edhe me pritshmërinë, sa pritshmëri kishin shqiptarët. Pakënaqësia ishte krejtësisht e dukshme. Pra Nikolla këtë shfrytzoi. Ishte i paepur, ishte luftëtar, ishte i patrëmbur, nuk binte prej presioneve se mund kishte zgjedhur rrugën tjetër të kompromisit, por ai nuk e zgjodhi atë. Ngeli rebel ose peng i mendimit të tij, peng i hovit dhe i dëshirave të tij deri tani që flasim. Të gjithë gazetarët e kujtojnë me nostalgji atë kohë, edhe pse një nga periudhat më të vështira si profesionale, ashtu edhe jetësore.
Fillova tek Aksi, që ishte suplementi letrar, që drejtohej nga Teodor Keko. Atëherë botuesi i gazetës Koha Jonë, pasi pa një intervistë timën të botuar aty, më ftoi që të bëja rubrikën e intervistës te Gazeta Koha Jonë. Mbahej atëherë nga qeveria që ishte në fuqi, mbahej si një gazetë agresive, si një gazetë opozitare. Unë nuk mendoj se kemi qenë më shumë agresiv se sa kanë qenë politikanët, duke denoncuar korrupsionin, duke denoncuar praktikat jo të duhura të politikanëve, mënyrën si sileshin ata me gazetarët. Mendonim se do të vinte demokracia, se gjithçka do të vendosej shteti së drejtës. Gazetarët në atë kohë, Koha Jonë i rekrutonte përmes konkursit me thirrje në faqet e saj. Shkova, konkurova, bashkë me disa kolegë të tjerë. Më kujtohet tani ishin 3 pyetje, mes cilave edhe trilloni një lajm. Dhe mbaj mend që kam trilluar këtë lajm, Berisha shpall zgjedhjet e parakohshme. Të nesërmen në gazetë dori njoftimi që kisha fituar dhe që aty fillova punë. Isha 20 vjeç në gazetën më të madhe të vendit dhe ishte një kënaqësi e papart të gjendesh në një mjedis i cili ishte kulturalisht, intelektualisht, politikisht mjedisi më i rëndësishëm dhe më i zilepsur i Tiranës asaj kohe. Ilir Babaramo është një tjetër gazetar që karrierën e tij do ta niste në redaksinë e Koha Jonë. Fillimisht si korrespondent i Gjirokastrës e mëtej në sektorin e politikës së gazetës në Tiranë. Ka qenë një periudhë në vitet pas zgjedhjeve të 26 majit dhe gati një vit rresht, kur Berisha kontrollonte gjithçka, madje kontrollonte edhe kupolën drejtuese të Partisë Socialiste, e vetmja hapësirë që nuk kontrollonte ishte Gazeta Koha Jonë. Për këtë arsye ajo gazetë u bë më shumë se sa një tribunë. Gazeta Koha Jonë ka hyrë në historinë e Shqipërisë dhe të shtypit të vendit si një fenomen sui generis, me një rol të padiskutueshëm në politikën aso kohe deri më 1997 dhe me një impakt i jashtëzakonshëm në shoqëri. Duke lexuar shkrimet e ribotuara në faqet e gazetës që prej gushtit të shtatorit, është një pavarësi pak militante, që reflekton ambientin asaj kohës, konceptet tona për gazetarinë. Është një frym luftarake me doza të forta militantizmi që ndoshta ndonjëherë nuk është edhe shumë profesional. Megjithatë, mendoj se Koha Jonë e asaj kohe është sa militante aq edhe e vërtet, sa luftarake aq edhe profesionale. Kanë mbetur mendje momente, do t'i quaja epike, kur në apartamentin e Zotit Lesi në Lezhë vendos eksploziv, ngjarja që e frikshme, ishte me djalin e tij të vogël për sa lindur. I tronditur vjen në Tiranë, merr dhe familjen me vete, s'mund t'i lindte atje. Dhe ne të gjithë u menduam që duhet të kishim dhënë fund sa historia dhe kur pam reagimin i Lesit i cili ul me herë, shkruante të vazhdonte betejën, atëherë u vendos që nuk do të kishte më kthim pas. Një ngjarje tjetër është ajo e vitit 96, kur u hodh në erë po me eksploziv supermarketi i Vefës te Nëntkaçet. Ne ishim duke punuar redaksi dhe në mbrëmje vinë forcat e ndërhyrjes shpejt dhe marrin gjithë redaksin. Policia ishte të vesh gjithë me maska, me antiplum, me automatik. Na fusin furgona dhe na çojnë në drejtorinë e policisë Tiranë dhe na mbajnë atje deri në 5 mëngjesit. Dhe mbaj mend se tani ka qenë abishme që asnjë nga gazetarët që ndodhen në komisariat nuk pati asnjë shenjë frike apo tërheqje apo paniku. Dhe me njerë nga kur dolëm, ishte ora rreth 4 e mëngjesit, gjëja e parë që bëm u kthyem në redaksi dhe kemi punuar deri në 8 mëngjesit dhe përsëri nxorëm numrin e gazetës ditën e nesërme me një titull të madh, mbaj mend, shkruaj nga Emin Barçi, Vefa si Rajshtagu. Bashkimi i njerëzve që bënin gazetën ishte më shumë se bashkim gazetarësh. Ishte edhe bashkim intelektual, edhe njerëzor, edhe profesional. Solli këtë që në Gazeta Koha Jonë u bë përfaqësuesja, mbështetja e të gjitha aspiratave të njerëzve dhe përfaqësuesja e gjithë problemeve të njerëzve. Kjo besoj e bëri pastaj atë që e çoi në ato nivele, nevoja për një media të lirë ishte rritej, sa më shumë rritej represioni, dështimi i qeverisjes, rritej nevoja për media të lirë. Ishte fat edhe për mua që tisha te Koha Jonë në atë periudhë me të gjithë ato përrejt që më bashkoheshin në një lumë të madh mediatik që është i papërshtatshëm sot. Fenomeni Koha Jonë
shihet në shumë dimensione nga ata që kanë qenë pjesë e saj. Por larg gjuhës së drunjit, u mund të thoja pak a shumë një paralele me romanin e Gogolit Manteli. Shkrimtarët e mëdhenj thonim që ne kemi dalë gjithë nga manteli i Gogolit. Edhe ne pak a shumë kështu mund të themi që ne kemi dalë gjithë nga Koha Jonë ose nga manteli i Nikolesit në kuptimin si individi që e simbolizonte. Koha Jonë e asaj kohe kalonte pronësinë, e kalonte të qenit gazetë, e kalonte të qenit thjesht një institucion mediatik. Teuta Talko është gazetashitja e parë në Tiranë, që prej atëherë ajo vijon të shes po Gazeta në një kiosk në Tiranën e re. Ajo kujton me nostalgji punën e atërshme, edhe pse ishte shoqëruar me lodhje të mëdha. Atëre ka qenë një periudhë e artë, një 10 vjeçar që nuk vjen më, fillonte punën i madh, por edhe unë bashkë që e ndihmonim, që në orën 5 të mëngjesit deri në orën 1 të drekës dhe ishte një shitje e paparë. Makinat nuk shteronin sa ardhuri. Në reflektimet e gazetarëve për periudhën e artë, kur shkruan në Koha Jonë, lind pyetja: mos kemi qenë më të ashpër se ç'duhej. Ne nuk bëmi gazetarie të thunshme, por për shkak se qeveria e kohës ishte shumë represive, shumë agresive, me shtypin apo me opozitën përgjithësi, ne ishim detyruar të përgjigjeshim, edhe të mbrojshim. Ishim gjithkohë në atak, në agresion, dhe duke qenë detyruar të mbrojemi, ndoshta në disa raste kemi dukur se të dhunshëm. Po nuk ka qenë gazetarie e dhunshme, ka qenë shumë e përgjeshme, disa raste dhe aventuroze. Të gjithë njerëzit aty punonin vetëm për të cëndur fete, të vërtetën që mungonte, dhe prandaj njerëzit e zgjidhnin. Por mos e shprehnin pak më ashpër se sa duhet për një gazetar vërtet. Dhe po ta shohësh sot, mund të duket edhe kështu. Nëse jeton kohën dhe e kupton kohën, nëse e lexon pak më gjatë gazetën që ta kuptosh kontekstin, e kupton që ajo është e vetmja mundësi për të përballur me një regjim. Ti nuk mund të bësh gazetari angleze në një vend jo demokratik. Por, djegja e godinës Koha Jonë, duke u gdhir data 3 mars 97, do të shenjonte kulmin dhe tronditjen e gazetës. Mandej, edhe të pushtetit Berishës. Dy armiqtë e përbetuar, që luftonin në mënyrë të paepur njëri tjetrin, ishte shteti autokrat që mbarte mantelin blu të demokracisë dhe gazeta më e madhe në vend, Koha Jonë. Ishte viti 97, kur firmat piramidale kishin mbërritur kulmin e tyre dhe po binin. Gazeta Koha Jonë vijoi të merrej me to në faqet e saj, duke botuar interesat në përqindje të këtyre firmave dhe lajme ekskluzive rreth tyre. Me ngjarjet e 97-s, Gazeta Koha Jonë vijonte misionin e saj për të rrëzuar pushtetin represiv të Berishës, duke pasur një mbështetje shumë të madhe në radhët e njerëzve. Në këtë periudhë, Gazeta mbërriti tirazhin e gati 100.000 kopjeve. Opozita e kohës ishte shumë e dobët. Opozita e kohës ishte gjithmonë një hap mbas gazetës Koha Jonë, themi, ose gazetave opozitare, por Koha Jonë ishte, si thuash, e para në këtë front, dhe ne ishim detyruar të tërhiqim dhe opozitën nga mbrapa. Për opozita vjen gjithmonë mbas nesh. Kujtoj që në Vlorë, në protestat e shkurtit të 97-s, pasi ranë firma piramidale, njerëzit kërkonin parat, patën përplasje me policinë, pushteti u mundua ta shtypte në dhunë protestën ekonomike, duke shndruar të politike, ndodhi që njerëzit dinin me gazetën Koha Jonë në dorë protestonin. Shikoja një shesh të mbushur plot dhe në duart e njerëzve nuk kisha asgjë tjetër përveç gazetës Koha Jonë. Dhe kjo ishte një gjë që të mbushte me dëshirë për punuar. Ishte gjithçka, zëri i shoqërisë, zëri politik, zëri social, zëri ekonomik i shoqërisë, zëri më i fuqishëm. Në 2 muajt e parë të vitit 97, pena do të ngjyeshin më errët në faqen e gazetës, duke akuzuar Partinë Demokratike që po përfitonte nga paratë grabitura të shqiptarëve prej firmave piramidale. Vetmja gazetë Koha Jonë ishte gazetë përballë pushtetit, që u kthye në një lloj fronti përballë të qiellit pushtetit të kohës. Dhe ngjarjet pas evoluan në 97-ën. Kriza e fajdeve, ne kemi kritikuar të parët
fenomenin fajde, filluan pastaj shteti filloi duke ofruar më shumë te Gazeta Koha Jonë, duke na vendosur shërbimin sekret, survejimin, filloi rrahja gazetarëve, u bë një situatë e nderë që t'ishe gazetarët e Koha Jonë duhej kurajo madhe. Pastaj filloi kriza e fajdeve, e skema piramidale, dhe nuk kishte pothuajse njeri në Shqipëri që nuk ishte o i përfshirë direkt ose indirekt në skema piramidale. Pra çdo gjë që shkruaj për skema piramidale dhe ne u morëm shumë në atë punë, prodhonte një lajm që mund të konsumohej. Dhe flasim për një kohë ku Gazeta Koha Jonë ishte gjithçka. Ishte parlament, ishte opozitë, ishte televizion, ishte gazetë, ishte portal, ishte internet, ishte gjithçka që sot e kemi në forma të tjera. Atë ishte vetëm Koha Jonë. Që ditët e para të vitit të ri 97, Koha Jonë në krye tituj do të kishte çështje që lidheshin me firmat grabice. Gjallica stop 2 javë. 1997, horoskopi vështirë shqiptar. PS, fajde të kthejnë depozitat, ishin disa prej titujve të ditëve të para të vitit. Më pas, situata nisi të tensionohet në të gjithë vendin. Nisën radhët e gjata në dyert e firmave piramidale për të tërhequr lekët. Mes tyre, edhe migrantët që kishin ardhur për vit të ri, po interesoheshin për parat e tyre. Qeveria e Partisë Demokratike ishte drejt krizës. Azej Majdari vendosur në krye televizje sindikaliste do të bënte thirrje për grev kombëtare. Gazeta Koha Jonë vijoi me titujt për grevat. Tensionet mes shtetit dhe gazetës u rritën. Aso kohe, shërbimi informativ shtetëror nisi të rrethonte gazetën. Mëtej, nga investigimet e gazetarëve, Koha Jonë do të siguronte dokumente, mbi të cilat bazonte akuzat se firmat piramidale kishin sponsorizuar fushatën e 96-s të PD-s. Ne e gjeni vazhdimisht makinat e shikut në shtëpia, për të komborët e pallateve të tjera. Mbaj mend një herë që kryeredaktori i asaj kohe, Mbemlushi, kishte po shtëpisë 2 njerëz që në një orë të pazakont po bënin në gjoja aty në oborin e pallatit të tij, po stërviteshin. Dhe kur shkoi makina e gazetës për ta marrë, makina kishte 2 shoqërues, kur shkuan ata, stërvitja e tyre mbaroi dhe ata u larguan. Këto do t'i takojnë Berishës, dhe shumë nga këto. Finito Berisha, nuk kam më. Mlefi shqiptarëve si kishin humbur të gjitha kursimet e tyre, u shtua pas një tjetër titull i tronditës në gazetë. Vefa do të blejt 30 avion. Ata nuk ndaleshin. Në atë kohë, ishte nisur rraje e intelektualve. Mandej, në shkurt me tensionimin mëtej të situatës, Gazeta vijon me titujt si doktor shkote doktori, me presh në shesh për një protest të opozitës që injoronte pushtetin. Më 26 shkurt, votohet konferenca ambasadores amerikane të asaj kohe, Marizalino, e cila tha se nuk do të marrë pjesë në seansën e 3 marsit për zgjedhjen e presidentit. Në 28 shkurt 97, u dëgj godina e shikut në Vlorë dhe mbetën të vdekur 2 punonjës të tij. Gazeta do të akuzojë nga pushteti asaj kohe se ishte shkaktare për nxitjen e dhunës në radhët e njerëzve. Një nga këto diplomat ka siguruar dhe fonde për gazetën Koha Jonë, ka manipuluar vazhdimisht këtë gazetë, dhe përveç tjerash ka nxitur kryeredaktorin e kësaj gazete që të afishonte përqindjet e larta të fitimit të firmave rentiere dhe shpallte në këtë mënyrë garë midis tyre që numri i personave që depozitonin në këto firma të bëhej sa më i madh. Më 1 mars, oficer të policisë, gardistë e punonjës të shikut, rrethuan gazetën që aso kohe ishte në një vilë pranë shkollës së kuqe në Tiranë. Më 2 mars, parlamenti kishte miratuar gjendjen e jashtëzakonshme. Ditën e 3 marsit, Gazeta Koha Jonë pritej të dilte me kryetitullin Berisha duart me gjak. Me këtë titull, do të arrijë edhe kulmi i shkëlqimit dhe mbarimi i misionit të saj, duke marrë parasysh ngjarjet që vijuan mëtej. Duke u gdhir 3 mars 1997, dhe një Shqipëri që mbante aromë gjaku dhe baruti, forcat ushtarake mbërrinë në godinën e gazetës Koha Jonë dhe djegin çdo gjë.
Gazeta në 96-97 u kthy në front në vërtet rezistence ndaj të këqijave të pushtetit të kohës. Derisa ndodhi ngjarja makabre, të mërshme e djegjes natën e 2 marsit, duke u kthyer 3 marsi i 1997, sapo ishte vendosur në parlament ligji i gjenjes së jashtëzakonshme. Mbaj mend atë natë sa kishim mbaruar titullin e madh me Bendrushin dhe me disa kolegë gazetarë dhe u nisem për në shtëpi dhe na ndoqën makinat e shikullit të policisë në mënyrën si ishte shteti në atë kohë dhe diku nga mesnata bie një telefon. Se di kush ishte, po Koha Jonë po digjet dhe e mbylli dhe të nesmen kur shkuam ishte djegur gjithçka. Atë natë kemi pasur një titull shumë të egër dhe me se duke policia politike e kohës nuk e tretit dot. Unë kam mbyllur gazetën rreth orës 11-12, zakonisht ne rrinim vonë duke pirë një gotë. Atë natë me që gjëna e zakonshme sapo ishte shpallur ose ishte duke u shpallur, besoj që kemi shkuar më herët në shtëpi. Dhe rreth orës 2 apo 3 të natës më ka marrë në telefon se harroi në punës e ambasadës amerikane dhe më ka thënë që Gazeta po digjet. Një nga kolegët që kishim aty, Emin Bashi, po më fliste në radio, më thot hajde shpejt se ka ndjekur Gazetën. Ishte pabesueshme për mua, në fakt. Në përgjigja ime, mbaj mend si tani përgjigjen time, i thash, nëse do ishe ndjekur, ti do ishe aty. Po më pasaj kur vajta, pash atë që kishte ndodhur. Një kolegun tonë që flinte aty, për zemër dulen, ne kishin rrëmbyer, ne nuk e dinin ku ishte, rojen, pastaj morën vesh që kishte ndodhur ajo që ndodhi me Zamirin dhe që ishte e pakthyeshme. Ishte shumë e trishtueshme, duke sigur të ishte ndjekur e gjithë historia jote e gjithë këtyre viteve dhe sigur s'kishte më mundësi për të bërë, sepse në atë kohë ishin në gjendje të zakonshme, Gazeta u mbyll. Sulmi mendoi se ishte një akmarrje e pushtetit ndaj fjalës së lirë së Gazetës. Sulmi ishte një barbari, sigurisht, reflektonte një mlef, pra nuk ishte as në sferën e hakmarrjes, ishte një hakmarrje me mlef, ishte nga gjërat më të shëmtuara që ka ndodhur në shoqërinë shqiptare. Roli i kohës tonë 1997 luftoi ka qenë historik, i padiskutueshëm dhe për këtë arsye dhe u doqi. Nëse roli i saj do ishte minimal, do me rri njëri me të. Pra, është sa një akt pavarësie, është edhe një akt rezistence. Ishte një hakmarrje e Berishës. Ka mundësi të mos ketë qenë hakmarrja e tij e drejt për drejt, po e njerëzve të tij, të cilët po humbnin pushtetin. Dhe e dinin që pushtetin e kishin humbur nga kjo gazetë. Gazeta Koha Jonë do hyjë në historinë e këtij vendi për të treguar se një gazetë e drejtë, e paanshme dhe me frymën e shoqërisë rrëzon çdo lloj autoriteti. Ai ishte moment shoku dhe trembje për të gjithë. Po ne kishim një sistem walkie-talkie ku komunikonim me njëri tjetrin përmes tij. Dhe unë mbaj mend që isha numri 06 dhe mbaj mend dikë që po shkëmbenin ndonjë informacion me njëri tjetrin dhe mësoj ndonjë që Gazeta ishte djegur, kam shkuar aty dhe kam parë ndonjë 2 momente mbaj mend një kompjuterin tim ku ishte puna e 2 viteve të kthyer në një mas gjysëm hi, gjysëm viskoze dhe muret që ishin të mitraluara, me vrima
me vrima plumbash. Sulmi ndaj gazetarëve, sulmi ndaj medias, sulmi ndaj fjalës së lirë, ndaj mendimit të lirë, ka qenë atëherë i gjithë pranishëm. Atë ditë, kishte shumë gazetarë perëndimor që gjendeshin për të pasqyruar ngjarjet dhe pasi kishin marrë pjesë në betimin e Berishës si president, do të shkonin të filmonin djegjen e gazetës Koha Jonë. Mes gazetarëve ishte dhe një grup i televizionit zviceran, ata më kanë marrë dhe më kanë çuar në ambasadën zvicerane dhe aty kam kaluar natën e parë. Më interesantja ka qenë doon që ishim bajmend doon që me Skënder Minxhozin, i cili ishte 05. Flisnim me njëri tjetrin, ne pyesnim ku je, ku si jemi, pas kush nuk e tregonte se ku ishim. Dhe më e bukura ishte se unë isha në katin e tretë të një banese, që ishte banesa e xhaxhait tim, ndërsa ishte në katin e dytë të njëjtës banesë, që ishte banesa e vajzës së xhaxhait të tij. Dhe ne na ndante vetëm një solet dhe vetëm pas 10 ditësh që kemi marrë vesh doon që në kohën kur flisim me walkie-talkie, ne na ndante vetëm një solet. Ajo që ndodhi nuk ç'bëi më. Është njësoj si me ndjek një pjesë të trupit, sepse aty luhej me jo vetëm me ekzistencën e kohës sonë, aty luhej me ekzistencën e demokracisë, e fjalës lirë, e lirisë, realisht. Edhe bëhej nga ata që demek kishin marrë flamurin e lirisë. Të gjitha dëshmit flasin për një moment të dhimbshëm. Me djegjen e godinës së Koha Jonë, nuk u doq thjesht një gazetë, por një tribunë e fjalës së lirë që i kishte mbajtur me shpresë njerëzit. Të gjitha dëshmitë që kam pasur unë dhe që kanë pasur miqtë e mi është shumë e dhimbshme. E ka udhëhequr Sali Lusha, gjithë ai sot e kësaj dite është i lirë. Ata kanë pasur një shpresë shumë të madhe se ne na panë të gjithëve që hymë në redaksinë e gazetës, ne punonim deri 1-2 natës. Dhe ata kishin shumë shpresë, pak në 10-15 veta nga ne i kishin djegur brenda. Dhe janë trishtuar jashtëzakonisht shumë kur kanë marrë vesh se nuk ishte djegur asnjë prej nesh. Pas ngjarjes tragjike, dosja e saj u soll vërdall sa në polici, në prokurori për plot 19 vite. Por drejtuesi i gazetës, ashtu edhe gazetarët, ishin të bindur se ajo ishte dora e shtetit dhe gjurmët e dhunës së tij ishin faktuar ndër vite. Nga viti 1997, ku bëm padin që shteti është autori i djegjes së redaksisë së gazetës më të madhe shqiptare të pavarur, dhe në 2016 ka përfunduar historia pas 19 vite gjyqje, derisa u vendos nga gjykata e lartë që shteti është autori dhe fajtori për djegjen e gazetës Koha Jonë. Rolin e gazetës Koha Jonë duhet të kuptojmë se ne kemi kaluar një luftë. Dhe këto janë produktet luftës, për shembull, Parlamenti Evropian, Instituti Ndërkombëtar i Shtypit, Organizata e Gazetarëve Profesionistë në Bruksel, të gjitha organizatat e mëdha të kujdesit mbi median e kanë konsideruar gazetën Koha Jonë në atë periudhë. Krahas Oslobođenjes, për shembull, Oslobođenja është gazeta më e madhe e Bosnjë Hercegovinës, të cilën e kam vizituar, domethënë ditën e fundit ajo ishte tëra shkatruar nga plumbat dhe nga mërtajat. Dhe ajo ishte shpresa e luftës në Bosnjë. Por lufta në Bosnjë ishte luftë që vrau brenda 3 ditësh 8.000 musliman të Srebrenicës dhe i la pavarre 12.000 të tjerë. Po ne mes shqiptarësh, pse duhet kishim këtë luftë? Njëra ishte në luftë sepse e kishin sulmuar serbët, dhe njëra tjetra ishte në luftë sepse e kishin sulmuar shqiptarët e Sali Berishës. Mendo çfarë produkti ka pas shoqëria e luftës, shoqëria e terrorit në vendin tonë. Ka prodhuar një gazetë e cila ka mbetur në histori. Si duket këto janë reflekset e një shoqërie. Djegja e godinës së gazetës Koha Jonë preu me thik 2 epoka, për të dhe për shoqërinë shqiptare në të njëjtën kohë. Dhuna po mbetej pas, edhe pse u vran 3.000 veta për të shpëtuar të tjerët. Por si do t'ishte më tej fati gazetës më të madhe në vend? A do t'i bënte sërish opozitë pushtetit të ri? Si do të mbijetonte në një treg kapitalist, ku konkurenca po niste të ndjehej fort? Me
gjithë kushtet e vështira, psikologjike, financiare, shoqërore dhe politike të asaj kohe. Edhe pas ngjarjes së rëndë të djegjes, Koha Jonë do të ridilte në shtyp pas 40 ditësh, më 12 prill 97. Por ato ishin rrethana të reja, në një kontekst të ri politik, shoqëror, ekonomik. Vitet 97-2000 do të ishin vitet të tronditjes së gazetës misionare, e cila në fakt nuk e ndali luftën me pushtetin, edhe kur në qeveri ishin socialistët me në krye Fatosnanon, deri në hapjen totalisht të tregut, ku konkurenca bëhet mes televizioneve dhe portaleve informative. Gazeta do të rinjiste punën në mjediset e shtëpisë së Nikollesit. Avantazhi që kishte ishin dy. E para s'kishin frikë, edhe ishim shumë të rinj, edhe frikën se kishim njohur për të vërtetës. Dhe e dyta ishin të varfër. Kur je i varfër, pra nuk ke raport me lekun, me paran, nuk je i varur prej saj, edhe je i ri, nuk ke frikë. Ne s'kishim frikë, ndryshe ne gazetë nuk do ishte bërë. Qeveria e Partisë Demokratike ra dhe përmes një marrëveshjeje më 9 mars u vendos qeveria e pajtimit kombëtar që do ta drejtonte i ndjeri Bashkim Fino. Mandej, u zhvilluan zgjedhjet e përgjithshme të parakohshme në qershor 97 dhe në qeveri erdhi Partia Socialiste, duke i dhënë fund drejtimit të vetëm të Berishës. A e mbaroi Gazeta Koha Jonë misionin që kishte lindur natyrshëm për të rrëzuar pushtetin autokrat të kohës? Ai ishte i papërballueshëm, tregu i vështirë, ku në shtyp hyn biznesmen me gazeta për të ruajtur dhe forcuar pronat e tyre, ndërsa Koha Jonë mbaj duke prodhuar veç vetveten. Mbasi në 97 gjithçka ndryshoi. Shoqëria në përgjithësi ndryshoi, media ndryshoi për të shkak filluan televizionet deri në 97 s'kishte televizione private në Shqipëri. Konkurenca u bë më fortë. Edhe normal që Koha Jonë nuk ishte më rolin që kishte pasur para vitit 97. Sot është një gazetë normale, modeste, si shumë të tjera, që vuan edhe shkëlqimin e vetë të dikush. Pas djegjes, ndroi pushteti, u detyruam përshtatem me një kushte të reja të një pushteti që ishte me kryeministë Fatosnanon me finok, jo me duel përballë, po më i zgjuar, me rrezikshëm prap, sipas meje. Filloi konflikti i dytë me pushtetin e Partisë Socialiste që erdhi në pushtet në Fatosnanon. E kritikova, nuk mund të heqë disa veprime që i kam quajtur të gabuar dhe që korruptive për kohën, dhe me gjuhën e kolegët mi të nderuar thanë që Koha Jonë nuk reziston dot pa konflikt, sipas atyre. Në fakt, nuk është pasioni i gazetës për konflikt me qeverinë, por është misioni i shtypit të lirë. Qeveria e re nuk e sulmonte përballë media në aso kohe. Ajo gjeti instrumente të rinj për ta bërë aleate atë. Po linte një klasë re kapitaliste, investimet filluan të ishin të dukshme, ekonomia filloi të rritej, pra pas viteve 2000 kemi patur një rritje ekonomike konstante 6%. Por mbijetesa e kohës sonë në një lëm ku kishte gazeta nën kosto prodhoheshin, sepse ishin media që mbështetet nga bizneset dytësore. Nikolla nuk e kishte këtë. Ai vërtet ishte deputet në Parlamentin e Shqipërisë, deputet i pavarur, por nuk kishte biznese të tjera dhe i duhej të mbijetonte në një treg shumë të vështirë. Por financat e gazetës nuk ishin gjithmonë të mira, pasi ajo tashmë bënte pjesë në një treg mediatik të konsoliduar, ku gazetat të tjera ofronin paga më të mira për gazetarët. Në treg u futën pronarët të cilët ishin në fushën e ndërtimeve dhe në fusha të tjera dhe përveç asaj tani hapën dhe gazeta. Çfarë bën ata? Ata blen, pra kishin mundësitë dhe kapitalin që të blinin njësoj si futbollistët, siç blen futbollistët, ata blen gazetarët më të mirë. Ku ishin gazetarët më të mirë? Shumë prej tyre ishin te Koha Jonë. Ditët e javët po e bënin evidente që Koha Jonë nuk ishte më ajo e para 3 marsit 1997. Shkëlqimi i kohës tonë u mbyll bashkë me periudhën të cilën ajo i përkiste në një farë kuptimi. Mbaroi koha luftarake dhe filloi koha e paras. Në ç'kuptim koha e paras, pushteti, iku Berisha dhe erdhën socialistët në pushtet, nuk që më i ashpër, po që korruptiv. Nga një gazetë misionare, Koha Jonë duhet të shndrohet në një gazetë profesionale. Pra duhet dominoje në treg
me informacionin, jo me qëndrimin. Dhe kjo që pak e vështirë, sepse ne si gazetarë ishim formuar në fushë të betejës, nuk ishim në auditorët apo newsroomet e redaksisë. Të gjithë dakordsohen se me ndryshimin e pushteteve, roli i gazetarisë misionare nisi të zbehej. Sepse Shqipëria u fut në një proces demokratik mas 97-ës, më normal. Koha Jonë nuk kishte pse vazhdonte me të njëjtën, le të themi, frym rebelimi, militantizmi. Roli i kohës sonë, pak para dhe pak pas ndrimit pushtetit në vitin 97, ishte deciziv në formësimin e mendimit mbizotrues ose të kohës. Si thua, ajo e shprehte opinionin publik më së miri dhe deri në vitet 2000, kur pak a shumë pastaj u legjitimu televizioni si media kryesore në Shqipëri, ajo përfaqësonte një lloj ndërgjegjie shoqërore e cila brenda saj ishte avangard, e çonte Shqipërinë më përpara. Unë nuk e di si do kishte qenë fati i demokracisë shqiptare pa kohën tonë të viteve 93-97. Pas 1999, situata mediatike ndryshoi. Koha Jonë vijonte të kritikonte ende pushtetin. Nisën të themeloheshin televizionet private. U krijua edhe TV Koha, pas stacionit radiofonik lokal Koha. Gazeta Koha Jonë doli edhe në internet atë vit, si e para gazetë në format të tillë. Dhe Nikola vete ka pranuar doon që gaboj kur hyri në politik. Gazeta pavarësisht ndryshimeve e ruajti impaktin në shoqëri, veçanërisht në luftën e Kosovës. Në vitin 99, kur ke kompleksi Dinamo, ishin të çadrat e kosovare. Dhe atëherë ishte një shitje, do me thënë që çdo një orë mund mbaronin 3000 gazeta çdo një orë. Që ke televizioni filloi një rënje e gazetave, sepse i shikonin në televizor edhe nuk vinin i blinin. Në vitet 2002-2005, kur qeveria ishte në drejtimin e kryeministrit Nano, media Koha Jonë do të asfiksohej. Me gjyqe, bllokime reklamash, kontrolle financiare, shantazhe, financat e gazetës u rënuan. Gjatë viteve 2007-2013, Nikol Lesi e la gazetën për t'ju futur politikës. Kur u kthye sërish në krye të saj, pasi e la politikën, në kushtet e një tregu të pasur me mbi 800 portale, dhjetra ekrane televizionesh, shtypi gjërësisht, jo vetëm në Shqipëri, e ka humbur rëndësinë dhe impaktin e tij të dikurshëm. Por Koha Jonë do të mbetet një institucion demokratik i mendimit dhe fjalës së lirë, që në kushte të vështira për vendin, me guxim, pasqyroi realitetin e një kohe të mbrapsht. Koha Jonë është një ndër të paktat gazeta që po mbijeton në prind pavarësisht së rënies së tregut. Por njëkohësisht, kjo media i është përshtatur kushteve të risisë teknologjike, duke hedhur vështrimin e së ardhmes drejt fuqizimit si platformë online. Ajo mbetet po njësoj e filozofinë që ka në shtyllën e saj kurrizore të qenit opozitare ndaj çdo pushteti.